Akrepi. Sipas shkrimtarit, aktorit dhe humoristit amerikan me origjinë indiane Cherokee, Will Rogers, lindur në shenjën e akrepit, diplomacia është arti për të mbajtur me të mira qenin derisa të gjesh një gur për t'i gjuajtur. Të uroj, o akrep, burra grua qofsh, që edhe ti t'ja dalësh sa më parë. Këdo gjuash, kundërshtarët e tu ose presionin për ide që ty të duken të padrejta. Mbaj me të mira derisa të gjesh mundësinë për t'u përballur, derisa figurativisht të gjesh gurin. Dhe gurin do ta gjesh shumë shpejt. Ndoshta edhe pak orë pasi të kesh dëgjuar këtë horoskop. A, edhe një këshill. Gurin nuk ka nevojë ta gjuash. Mjafton edhe vetëm ta tundësh në dorë. Do vlej po një lloj. U kuptuam?